Shalom, shalom, motra vëlla, në emër të Jashuas, Shabbat shalom, tashme në mëngjesin tuaj kur ju do të dëgjoni këtë mësim të shkurtër që në fakt kisha premtuar dhe apo të thesha motër për punën e të parë së Gjonit 4 për të bërë dallimin midis personave që thonë dhe citojnë emrin e tij sot. Tani po ta shikosh në ekran, shkrimi thotë shumë të dashur, mos i besoni çdo frymë dhe me njerë na vjen dallimi, na vjen urtësia, na vjen paralajmërimi për të thënë që jo, çdo person duhet besuar, çdo frymë, por duhet t'i vini në provë, thotë, frymrat për të ditur nëse janë nga Zoti. Tani jo çdo person që flet thotë është prej tia, duhet t'i testoni, thotë, duhet t'i vini në provë. Sepse, vazhdon shkrimi, thot sepse shumë profetët të rejmë kanë dalë në këtë botë. Shumë profetët të rejmë, shumë parashikues, shumë mësues, shumë pastorë, thot, kanë dalë, thot, në këtë botë, por janë të rejmë, thot. Ju duhet t'i çfarë? Duhet t'i vini në provë çfarë fryme është mbi ata persona. Duhet t'i vini në provë. Tani këtu në klapa kam vënë për të ditur kush janë këta profetët të rejmë. Dhe ti me njerë për ta kuptuar në jetën tënde, çdo njeri që të vjen të flet në jetën tënde, duhet ta dish atë ligjin e përtërirë 13, 1 deri në 5 vargjet, që përcakton saktësisht dallimin midis profetëve të rejmë dhe profetëve të vërtetë të Atit, për të ditur në këtë rast nëse është një person nga Zoti apo jo. Atëre, le të shkojmë me njerë për ta shikuar ligjin e përtërirë që është ligji i Atit, një nga librat e tija, për të ditur çfarë thot për profetët e rejmë. Ja, ku kemi ligji përtërirë 13 dhe me njerë ti e shikon në ekran që thotë: në rast se midis jush del një profet, dhe Gjoni citovi këtë varg. Në rast se midis jush del një profet apo një ndrimtar dhe ju propozon një shenjë dhe një mrekulli, dhe shenja dhe mrekullia për të cilën ju foli realizohet, si ky person po vjen të bën shenja mrekulli, po ndodhin shërime, po ndodhin çlirime me paka shumë, po ndodhin disa gjëra, shenja mrekulli përpara teje, dhe biles po thot disa gjëra pasandaj për të cilat ai kur foli, ato gjëra realizohen. Sepse një person kur flet diçka, parashikon diçka, thotë ti do besh këtë, do shkosh këtu dhe do kesh këtë, dhe prejtë. Në qoftë se kjo gjëja ndodhi siç fjalës që ai tha, okay, atëre i bie që ky pas ka frymën e shenjtë, por në qoftë se nuk ndodhin, atëre me njerëz skarton, thonë, okay, ky person i foli, parashikoi diçka, por nuk ndodhi. Por ka dhe persona thot që do të flasin dhe realizohet. Tani, një person që thotë diçka dhe realizohet, vlla motër, mos e merr me njerë që shikon që ka fryma e shenjtë. Sepse një person mund të flasi diçka dhe realizohet, por nuk do thotë që është prej Atit. Sepse ka shumë parashikime që sot, kur hyn çik më thellë masandaj, sot nuk arrin të kuptojnë që kanë dhe frymra demonike, parashikimet e tyre, që flasin për gjërat e tyre dhe realizohen sepse personi e beson atë profet, që Satani afrohet duke të bërë një shenjë dhe një mrekulli fillimisht. Ajo shenja mrekullia, në këtë rast për të cilën ai foli, realizohet. Tani, ti dhe unë nuk duhet të kemi pjesë me këta persona, dhe e di pse duhet të kemi pjesë, sepse thotë Ati ti nuk do të dëgjosh këto fjalët e këtij profeti apo këtij ndërmjetari, sepse thotë Jahwe Elohimi Zoti juaj po ju vë në provë për të ditur nëse e doni Jahwen, Zotin tuaj, Elohimin tuaj, me gjithë zemër, me gjithë shpirt, po si e duam. Tani ti duhet ta kesh kuptuar si e duam Atin, duke zbatuar urdhërimet e atij ligjit. Dhe thot Ati që sepse një person të bëri shenja mrekulli dhe biles të realizuan, nuk do thot që është prej meje, sepse
ai person në radhë të parë, ty thot po të drejton po të drejton për të shkuar mbasë zotrave të tjerë që ti nuk i ke njohur kurrë. Tani do thuash ti, okay, po si po një person që bën shenja mrekulli dhe më drejton tek një zot tjetër, unë e dalloj. Por sot nuk e dallon njerëzit, sepse me të përmendur emrin e Mesias, thon, "Oh, ai që ka prej Atit." Ndërkohë, Satani përdori Psalmin 91 përpara Mesias kur i tha hidhu, tha, dhe engjëllat do të mbajnë ekranin e tyre, tha, dhe nuk do të shkatërrohesh poshtë, tha. Në ndonjë gur, dhe çfarë përmendi? Përmendi Biblën atje, vetë Satani, që e di shkrimin. Tani, ti dhe unë, si e dallojmë nëse është për Atit apo jo, sepse Ati thotë, ti në radhë të parë je vënë në provë, thot Ati, që për të ditur nëse më do mua apo jo, me gjithë zemër dhe me gjithë shpirt, dhe si e duam neve? Do të shkojmë pas Atit të Jahwe Elohimit tuaj, thot do të keni frikë nga ai, do të respektoni urdhërimet e tija. Mos ndoshta lart në këto vargjet e para këtu 1 dhe 2 u folën për urdhërimet e Atit që ky personi që bëri shenjë dhe mrekulli dhe u realizuan. Jo, nuk kemi ndonjë urdhërime këtu të zbatuara. Kemi vetëm poshtë kur thot Ati që të tregoj unë, thot mënyrën si të më duash, duke respektuar urdhërimet e mia. Do t'i bindesh thot të zerit të tij, do t'i shërbesh dhe do t'i lidhur ngushtë me Atin duke respektuar urdhrimet e tija e duke pasur frikë, duke shkuar pas Atit, duke pasur nder. E kemi dhe frikë, se unë nuk dua të gjykohem në qenë e zjarrit dhe do marr pendimin tim, do kthehem nga rrugët e tjera që nuk janë urdhrimet e tija, dhe nuk do ndjek persona që bëjnë shenja mrekulli që sot i shikon të tërë turren mbasë diçka, shikon ai filani personi bëri këto shërime, çlirime, po më ndodhin vërtet, dhe pyetja jote duhet jetë më njëherë që ky person po zbaton sabatin, jo, mban festat biblike, jo, po ha pastër, sepse ato janë urdhrimet e Atit, jo, atëre nuk është fryma e shenjtë mbi atë person. Dhe kjo është dallimi jote dhe kuraja jote që sot nuk e marrin kurajon shumë prej atyre që janë në këtë rast provën e Atit, nën provën e Atit që ve në personat, për të ditur që vërtet më duan, thot, se po ta duash Atin, çfarë do bësh? Do shkosh mbas Atia dhe do respektosh urdhrimet e tija në këtë mënyrë, sepse e ke frikë Atin, dhe të kemi frikë, thot Atin është përcakton Bibla si fillimi i zgjuarsisë, i urtësisë, është fillimi i rrugës së mbarë, që neve si e shprehim duke zbatuar urdhrimet e tija. Ke një kuptueshmëri të mirë, thotë, njohjen e marrëdhënies karakterit me Atin, se thot do t'i binde zerit të tija, po ta jep në të njëjtën mënyrë, do t'i binde zerit të tija, do thotë që të respektosh urdhrimet e tija, në këtë mënyrë, po i shërben Atit dhe je lidhur ngushtë me te. Tani vjen prap vargu 5, thot. Ndërkohë, ai profet e ndërmtarit, çfarë thot, do të vritet, thot, sepse çfarë ka folur në mënyrë që t'ju largojë nga Jahwe Elohimi juaj, nga Zoti juaj. Si të largon një person? Mendo për një moment. Kur një person thotë që ligji është hequr, nuk duhet të zbatojmë urdhrimet e atij ligjit, po të drejton jashtë të largojë nga Jahwe Zoti tënd. Ndërkohë thotë, po të largon prej meje, thotë Ati ai profet, sepse nuk po të drejton tek urdhrimet e ligjit tim. Ndërkohë thotë, unë ju nxora nga Egjipti, ju çlirova nga shtëpia e slllavërisë për t'ju çuar jashtë, dhe ky person i thotë që po i gënjen, thotë, po ju çon jashtë rrugës në të cilën Jahwe të ka urdhëruar të ecësh. Po ju çon jashtë rrugës time, thot Ati. Rruga e Atit kush është? Janë urdhrimet e tija, i kemi folur dhe më përpara, dhe unë mund ta sjell përpara nesh, cilët në këtë rast
rrugët e Atit që shkrimi flet hapurazi, cilat janë rrugët e tia. Rrugët e tia, ja të shikojmë rrugët e Atit në shumë shkrime, por ja po marrim disa sepse ka me dhjetra shkrime, por me njerë shikon vargjet përkatëse që i përkasin cilat janë rrugët e Atit. Rrugët, në rrugën në të cilën Jahve të ka urdhëruar që ti thotë të ecësh. Kursa këta persona po të çojnë jashtë, thotë këta persona që nuk po të drejtojnë në urdhërimet e mia, thotë Ati, kini kujdes, thotë, se po ju çojnë jashtë rrugës. Tani le të shikojmë rrugët e Atit. Rrugët e Atit, ja ta zmadhoj pak, që në fillim tregon që urdhërimet e Atit i përkasin detyrës tonë, si prind, për të çfarë? Për të mësuar fëmijëve tanë. Ja ku kemi. Mësoj fëmijët rrugën që do të ndjekë edhe kur të plake, thot, ai apo ajo nuk do të largohet prej kësaj rruge. Ndërkohë Ati thoshte, mos lejo që një person të çojë jashtë urdhërimeve rrugës time që ti duhet të ecësh, sepse ta kam urdhëruar unë për të ecur. Ta ka urdhëruar Jahve, thotë Zoti tënd, që të ecësh në urdhërimet, sepse tha rruga është tër kjo, vëlla motër, që lexon në ekran. Do të shkoni pas, për të shkuar do thotë që do ecësh në një rrugë. Tani varet çfarë rrugë ka një person në jetën e tij. Do të shkoni, thot, pas meje, thot Ati, do më imitoni mua, do imitoni birin tim, thot, ai tha jam rruga e vërteta dhe jeta. Çfarë tha Mesia? Që unë po i tregoj udhën e Atit, urdhërimet e tia. Unë jam rruga, thot, janë urdhërimet e Atit i gjallë, po ju tregoj, po ja mësoj, e vërteta, sepse urdhërimet e Atit janë të vërteta, fjala e vërtetë, ligji i Atit është i vërtetë, thot, më dëgjoni këtë, dhe se rezultat mas andaj do t'i japin jetë të përjetshme, jetë tani dhe në atë ringjalljen, thot. Këto urdhërime, sepse në atë mënyrë nuk më katojmë, lavdiemi të tia. Rrugët, urdhërimet e Atit, me të shikuar rrugët, ti duhet më njëherë duhet të mendosh, janë urdhërimet e tia, urdhërimet e ligjit të tia. Sepse duke respektuar me kujdes të gjitha urdhërimet, jo disa, siç i ndajnë sot, disa janë i ndajnë tre kategori morale, civile, rituale. Ka folur Bibla për gjëra të tilla? Jo. Nga dalin këto gjëra? Njeriu që nuk do të zbatojë urdhërimet e tia, ndërkohë Ati thot të gjitha urdhërimet e tia nuk janë të rënda. E para Gjonit 5:3 thotë do të respektosh me kujdes të gjitha urdhërimet që unë të urdhëroj, thot Ati, të zbatosh në praktikë, duke dashur Jahuen Zotin tuaj dhe duke ecur në të gjitha rrugët e tia. Ja dashuria vërtetë, duke ecur në të gjitha, dy herë ka përmendur këtuja, të gjitha urdhërimet, dhe po jep sinonimin në lavdi emri tënd o Ati. Dhe mas andaj thotë në të gjitha rrugët e tia. Të gjitha urdhërimet, të gjitha rrugët e tia. Në të verdhë. Dhe tha prap thot që duhet të lidhër ngushtë me te, me Atin, që Jahue thot të dëboj përpara jush të gjitha kombet, dhe ju të të shtinë në dorë kombet më të mëdha dhe të më të fuqishme, thot, dhe më të fuqishme se ju. Dhe këtu e kishte për kombet që i kishte përpara Izraelin atë kohë për të shkuar në tokën e premtuar, por ne kemi disa male, disa sfida në jetën tonë, që shumë prej sfidave që ti ke në jetën tënde janë si rezultat i sjelljes apo mos respektimit të urdhërimeve, të gjitha urdhërimeve të tia të atij ligjit. Se po ti zbatosh të gjitha urdhërimet e tia, që Ati na ka urdhëruar të zbatojmë në praktikë, kështu thot do tregoni dashurinë tuaj ndaj meje, duke ecur në urdhërimet, në të gjitha urdhërimet, në të gjitha rrugët e tia, atëherë thot ti do gëzosh mbrojtjen, do gëzosh betejën më të lehtë në jetën tënde, thot, përse? Sepse unë do luftoj për ty.
E shikon që rrugët e tia që përmendëm në ligji për të rirë, thotë që ishin disa rrugët që ai person, ai profeti Remë, duke bërë shenja mrekulli, thoshte gjëra dhe realizohen, dhe me të realizuar diçka njerëzit sot turen. Me ta shikuar diçka në këtë rast në terren apo online, o me njerë ky qenka. Ndërkohë thot Ati thot, po të çon mbas zotrave të tjerë, që ti nuk i ke njohur kurrë. Nuk i ke njohur kurrë, thot vitin e ri, baba gjyshin, ke mos andaj 1 janar që Janusi, demoni me 2 koka, adhuroshe në Romë nga ushtar romak, ke Valentinin, po të thot, to nuk i ke njohur kurrë, thot. Mos andaj ke mos andaj komunionin katolik, ke pemët pagane, thot. Mos andaj dita e verës, apo mos andaj shikon ato vezët e kuqe. Këto thot janë zotrat, vezët e kuqe ishin adhurimi pagan, djallëzor që benin në Irakun e sotëm, atëre quheshe Babilonia. Ngjyenin vezët duke ofruar balit atere, zotrave falco, dhe bënin sakrificat e fëmijëve dhe ngjyenin me gjak unë e fëmijëve ato vezës dhe aqonin në altarin dhe masandaj ishin oferte për zotrat e tyre. Dhe masandaj si që dimë sot i futin kësaj lloj pashke, që janë ato gjëra demonike që i futen pashkës së vërtetë, që as ortodoks as katolike nuk kanë idenë çfarë është pashka. Pashka është në Eksodi 12. Çfarë fletë realisht që neve duhet të bëjmë, të darkojmë me Atin, siç darkovi birit tia për 31 vjet. Luka 22 flet qartë për Pashkën që Mesia mbajti dhe thotë 4 herë për atë shkoni, ishte dita që duhet theshe qengji, dhe shkuan dhe përgatitën Pashkën, terën qengjin dhe hanë e poqën dhe hanë me barishte të hidhura me verë me bukën pa maja, dhe gëzon për para Atit dhe është një urdhërim i përjetshëm, festat e tia janë të përjetshme. Rrugët. Siç pamës andaj prapë për punën e rrugëve, ky është urdhërimi, statutet dhe dekretet që Jahwe, Zoti juaj, ka urdhëruar të mësojë për të zbatuar në vendin që do hyni për ta marrë në zotërim, me qëllim që të kesh frikë nga Jahwe Zoti yt, të respektosh gjatë ditës së jetës sate ti, thot, yt bir apo bia jote, dhe djali i birit tënd, thot, dhe një përmbesa të tëra statutet që janë festat, të gjitha urdhërimet e tija që po t'i jap, me qëllim që çfarë? Ditët e jetës sate të zjaten. Shiko sa hapur flet, dhe këtu jemi në ligjë për 36 që mas andaj në vargu 4 thot, dëgjo o Izrael, dëgjo thotë në këtë rast, ne jemi pjesë asaj qytetarisë së Izraelit nga ana frymërore për të hyrë në mbretërinë, nëse zbaton urdhërimet e tija dhe ke besuar tek Mesia Jashua i Izraelit, i vërteti. Dhe në këtë mënyrë thotë do gëzosh hyrjen, dhe me qëllim thot masandaj që duke bërë këtë do kesh ditë të jetës të gjata që do të zgjaten, thot. Fjalë të urta 3, fjalë të urta 4. Ligji për të rirë 7, 10 kapitull 12 flasin të njëjtën gjë. Mësoja atyre statutet dhe ligjet, thoshte Moshe, po i thoshte profetit Moshe Ati, tregoi rrugën në të cilën do të ecën, thotë. Dhe atë që do të bëjnë, çfarë do të bënin? Do të bënin që të zbatonin urdhërimet e tija. Të gjithë thotë si që nga prindrit thotë, grua, fëmijë, nipër, mbesa, dhe kështu do kenë ditë të gjata jete, dhe paqe thotë, fjalë të urta. Lavdijemi të tija. E kuptuam cila është rruga në të cilën në këtë rast Jahwe na ka urdhëruar se cilit për ne që të ecim? Prandaj, motër vëlla në asamblenë tonë, kupton që kur flitet për Mesian e vërtetë, ai çfarë përmbush ligjin e përtërirë 13. Plotësisht, sepse nëse një person nuk e përmbush të vargun 4,
atëherë ti duhet të vraposh, sepse ai është një mësues i rejmë, ka mësime të rejma dhe në këtë rast është një profet i rejmë. Është një profet që po thoshte që në fillim apostulli Gjon që nuk duhet të ti ta dëgjosh sepse shumë prej tyre kanë dalë në këtë botë dhe ai person që nuk praktikon urdhërimet e atij ligjit dhe të lidhet ngushtë me atin, ti ketë frikë nga ati që është fillimi i urtësisë, ai person nuk është nga Zoti. Kështu do ta kuptosh, kështu ta marrësh vesh. Dhe kështu thotë, nga kjo do ta njohësh frymën e Zotit. Të foli pak më përpara për profetët e rejmë, me një shikojmë ligjin e Përtërirë 13 për ta interpretuar atë varg në italik që shikon të shkruajtur, këta profetët e rejmë kush janë? Ta thotë ligji Përtërirë 13, siç e pamë. Dhe vazhdon prapë për të dhënë disa detaje që do t'i prekim tani, dhe nga kjo mund ta njihni frymën e Zotit prej atit, çdo frymë, çdo njeri, çdo zemër thotë, që rëfen se Jashua Mesia ka ardhur në mish, është nga Zoti. Edhe me njerë neve shikon, ajo e ka thënë, ajo e tha, e citovi që çfarë? Erdhi në mish, sa. Erdhi në mish Mesia. Që ka ardhur në mish, këtu nuk po flet në këtë rast që u ringjall apo jo, thot thjesht erdhi në mish, u shfaq në trup njeriu, thot. Por pyetja jote do thotë që kush është ai i vërteti që ka ardhur në mish, sepse ka shumë Jashua dhe Mesia të tjerë, krishtë të rejmë, që Mesia vetë flet, që thot keni kujdes sepse shumë të krishtër do dalin, thot, dhe do gënjejnë shumë, nga këta shumë profetët të rejmë. Por prandaj kur një person të rëfen, duhet të rëfeje Mesian e vërtetë, që nuk ka hequr ligjin, se ndryshe masandaj, po të jep një Mesia të rejmë, thot ai që ka hequr ligjin. Prandaj sot kanë shumë, si që shikon, denominacionet e njeriut, që nga formimi i 300-400-ës dhe vllai po e ndihmon pak dhe normal që tani shkovin çik për te ky mësim, por 300-400 është një nga vitet më kyçe në jetën tënde për të kuptuar çfarë ka ndodhur dhe ku je ti në çfarë miqësie je, dhe vllai ka thënë më përpara, po her pas here ne duhet t'i themi se varet sa dëgjojnë dhe sa kohë arrin të tjerët, por këtu ti me një do shikosh mapat e 300-ës dhe 400-ës në ato çfarë denominacionet e njeriut. Tani, shikoj vetë në ekranin tënd. Këtu ishte viti, ja po afron vllai pak, këtu ke vitin 325. Këshillat e Nicesë. Këshilli i Nicesë fillovi masandaj çfarë? Formimi i kujt shikon ti në? Më falni një moment sa ta rregulloj. Çfarë shikon në ekranin tënd? Formimi i kujt? I Romës katolike. Formimi i ortodoksve të lindjes, orientalet, dhe pasaj këta të lindjes. Shikoj ku i ke, kush mori fillimin e tyre, ndërkohë që ti duhet të dish dhe duhet jesh në gjendje të përcaktosh që ke të besh këtu është tempulli i dytë dhe ke të besh akoma me apostujt. Dhe në vitet 300 masandaj fillojnë këshillat që ti shikon në ekran, shikon Romën katolike, ortodoksët, fillojnë ata të çfarë? Të mbizotërojnë terrenin me autoritetin e padhenë të vetë vendosur të tyre. Dhe shiko sa denominacione ke, shiko sa krijime të degëzimeve
të ndryshme ke që këtu, sa mund t'jenë këtuja? Mund t'jenë 30 prej tyre paka shumë, po. 4, shikon 4, 6, 10 këtu, 13, 23, 26, 30 e ca. 30 e ca. Le të vazhdojmë çik më vonë. Shiko prej tyre çfarë ke. I përmendëm këto 33. Masandaj sa mund t'jenë kjo pjesa këtu poshtë? Tërë këto denominacione ke kishën e anglisë, luteranët, anglikanët filluan reformimet e ndryshme, që çfarë vite janë këto, paka shumë, tani nuk e kam të qartë këtu, por 1600, sepse reformistët mësandaj presbiterianët i kenë në bas 1600-ës, gjëra të tilla. Më falni, nuk e di nga 1600-ës. 1600-ës të tërë këto denominacione, sa u bën deri tani? Mund t'janë bërë 70, po janë 70 për tyre. Okej, 70. Pastaj ke anabaptistët, fillojnë baptistët këtuja, ke metodistët fillojnë 1900-ën, 1700-ën këtu lartë, dhe sa ke këtu të tjera janë këtu, dhe 50 e ca, ndoshta aty, okej, u bën 100 e ca, 120. Okej, dhe këtu pasaj ke në 1900-ën, që këta me të kuqe dolën prej metodistëve, pentakostalët dolën prej metodistëve. Në 1000 ke në 1000 më sandaj sa ishin 1900-ën, po 1900-ën nga metodistët fillojnë dalin pentakostalët edhe më sandaj ke të gjitha karizmatikën sot që shikon. Dhe më vonë çfarë pasaj prap? Ja, mbas pentakostalëve ke karizmatikët me të gjitha denominacionet e tyre. Më vonë ke mormonët, adventistët, vëllezërit e Plymouthut, okej, pastaj ke të ditës së 7 adventistët më vonë, ke prap nga adventistët dolën dëshmitarët e Jovait. Mjaftovi apo jo? Nuk mjafton të tëra denominacionet e njeriu që ke në ekran. Shikoj sa janë. Që nga ortodoksët dhe katolikët, shiko çfarë lindi më vonë. Që prandaj kur vëllai thotë që një person që nuk do t'ja di për ligjin, janë ata të parët që ta hoqën që në vitet 300 me këshillat e tyre të Laodicejës, të Nicejës, Anastasia, Kalcedoni, që ishin këshillat vetjake të vetë marrë autoritetin vetë vendosur nga katolikë ortodoksë të mbështetur nga perandoria ramake. Dhe kush mund të ngrihej kundra atyre? Ka ndonjë gjë të re në Shqipëri? Jo. Nuk ka ndonjë gjë të re. Një gjë të re nuk ka në Shqipëri, sepse nuk ke një shërbesë që të mbajë urdhërimet e Atit, ligjin e tij të përsosur për të përcaktuar që çfarë ai person, ajo shërbesë mund të jetë për Atit, sepse akoma kanë për të dëshmuar, rrëfyer që Mesia Jashua i vërtet, ai që nuk ka ndalluar ligjin, ai ka ardhur në mish dhe atëre janë nga Zoti, nga Ati Elohim, dhe çdo frymë që nuk rrëfen për Jashuan Mesian e vërtetë që ka ardhur në mish, nuk është nga Zoti. Dhe sa thjesht i kalojmë gjërat sot neve, unë besoj u ringjall. Po kush? Ai që hoqi ligjin? Ja ku ai që hoqi ligjin që në 300 për katolikë ortodoksëve, sepse ata hoqën me dekretet e perandorit të Roma Konstantinit dhe mbështetjet e tyre, masandaj duke persekutuar kishën e vërtetë mbas apostujve. Apo ti duhet të rrëfesh në jetën tënde që sot, kush po e dëgjon, që Jashua Mesia, ai që nuk anullovi ligjin, ai ka ardhur vërtet në mish në barkun e Miriam,
i konceptuar për frymës së shenjtë, i veçuar, i para përcaktuar i atit, për të dhënë shpëtim njeriu, që nuk anullovi ligjin, sepse që në fillim na bëri të njohur ati për të ditur mësuesit e errem apo jo, që duhet të kishin ligjin e përsosur të atit, siç e prekëm në ligji për të rirë, 13:1-5 vargje që shikon ekran. Që ai person, si thamë, që vjen për të mësuar, duhet të mësojë urdhërimet e atit, sepse ai vetë do kishte filluar rrugën e tij më përpara, të shkonte pas atit Jahwe, Zotit të tij, do ta kishte patur frikë atin, që në fillim, që është fillimi i urtësisë, do thotë që ai person kishte filluar një rrugë të mirë të zgjuarsisë, që e tregon e demonstron duke respektuar, zbatuar urdhërimet e tij. Dhe këtu jemi në ligji për të rirë 13, të njëjtat urdhërime e citon Gjoni në para Gjonit 5:3, në para Gjonit 2, në para Gjonit 5, në para Gjonit 3:4 përcakton mëkatin si shkelje të urdhërimeve të atij ligjit. Ti e merr parasysh që duhet të mos shkelësh urdhërimet e atij ligjit, sabatin, festat biblike, rënien pastër dhe urdhërimet e tjera që të mësosh, siç prekim pak më përpara, të gjitha urdhërimet e tija që nuk janë të rënda, që janë rrugët e tija, që është karakteri i atit, sjellja e tij e përsosur, siç është ligji i tij e përsosur. Kështu ti po merr pendimin e vërtetë, të sinqertë në jetën tënde, dhe masandaj beson tek Mesia Jeshua që nuk ka anulluar ligjin, dhe në këtë rast e merr atë dëshmi në zemrën tënde duke hapur zemrën për të aftuar aty në intimitet ku je, aty ku je, në dhomën, në makinë, kudo që po e dëgjon, në shtëpinë tënde, shko tani beje dhe kërkoj atit, më fal që kam shkelur ligjin, urdhrimet e tua, tani dëgjova prej këtij vëllai, dua që të marr shpëtimin dhe unë besoj tek Jeshua Mesia që dërgove ai që nuk anulloi urdhrimet ligjin tënd. Të lutem më shpëto, dhe unë e pranoj tani dhe më fal nga ato shkeljet e ligjit. Në atë mënyrë vjen fryma e shenjtë brenda teje dhe fillon një rrugë e re, që shikon gjërat ndryshe masandaj në urdhrimet e atit, kur ke një zemër për t'i zbatuar, bashkohesh me asamblejën me kishën e vërtetë, jo me palishmërinë që shikon në Shqipëri. Bashkoju sepse po të çojnë në ferë ata që po dëgjon, që janë pjesë e fesës antikrishtit, mund ta vëmë këtu feja paqes më, po mund ta vëmë në Klapa, por nëse dihet tashmë çfarë ndodh në Tiranë, edhe shtrihen tentakujt mos në çdo qytet. Çdo frymë që nuk rrëfen Jeshuan Mesian, që nuk kanë anulluar ligjin, që ai vërteti që nuk anulloi ligjin ka ardhur në mish, ai që nuk e rrëfen, atëre nuk është nga Zoti. Kjo është fryma antikrishtit, që do thotë anullimi i ligjit. Kush do që të shkelim ligjin? Satani, fryma e anti-Mesias, e antikrishtit. Ndërkohë ty të gënjejnë të thonë ligje e shequr, ushqeu me frymën e antikrishtit. Kur të dalim? Për ju që po e dëgjoni online, kur të dalim në pendimin e sinqertë që shumë për jush keni qenë pjesë? Sa u kanë folur vëllai? Sa ju am afruar? Gjende nuk kuptojmë që mëkati është shkelja e ligjit, që ti motër vëlla që po e dëgjon, që më nje, vazhdon të refuzosh urdhrimet atij ligjit dhe po i shkel sabatin, festat biblike, që Mesia Jeshua nuk e bëri, dhe ti pretendon se ke të vërtetin tani? Shkoa për pendim, sepse pak do shpëtohen, dhe me deklarime, me rrëfime boshe, nuk shpëtohesh. Mund të jesh në Vlorë, mund të jesh në Lezhë, mund të jesh në ATL, mund të jesh në Izrael, mund të jesh në Tiranë, në Fier, në Lushnjë, në Pogradec, në Korçë, në Tiranë. Sa rrëfime ka? Po një është Jeshua Mesia, ai që nuk ka anulluar ligjin. Dhe ai drejtuesi tën nuk do të shpëtojë në atë ditë, se ai po të ushqen me çdo lloj palishmërie të festave pagane, që ti po i praktikon çdo vit dhe ti akoma vazhdon t'i mbash, rinovon beslidhjet.
Pastaj kemi një grup tjetër që thonë, po, jo, unë s'po zbatoj, këto gjëra as i mbaj fare. Ja, shikon s'me as merr me vitirin, as me pemët, as me vezët, as me qirinjt, as me Shën Valentin, me ato gjëra, me ditëlindje, unë nuk merrem. Okej, mirë, por çfarë po praktikon atëre? Se ati tha që du të nderojmë në festat e tia të Levitiku 23, që Mesia Jashua i vërtetë që erdhi në mishë njeriu, ishte nga Zoti, ai i praktikovi. Po ti çfarë po rrëfe në jetën tënde? Dhe ajo fjala rrëfej, më së ndaj ka të bëjë me ecjen, me dëshminë, me identitetin tonë. Ja ta shikojmë pak, fjalën, është fjala homologeo. Në pranosh Jashua Mesia në vërtetë që nuk anullovi ligjin. Të mos e mohosh atë, sepse duke thënë ai hoqë ligjin, ti e ke mohuar tashmë. Dhe nuk është fryma e shenjtë mbi ty, sepse fryma e shenjtë nuk qëndron në një trup, në një tempull që ecën në paligjshmëri. Sabati shkelet çdo javë, punon, në këtë rast apo bën punës si zakonisht, nuk do t'ja dish, shkon blen, shet, vazhdon jeta një personi si zakonisht, si që ditë e tjera, dhe veçon pasaj këtë ditën e diellit, sepse bota e veçon, sepse bota është me paganizmin e adhurimit të diellit. Ti bashkohesh sepse ashtu të tha ai që është bashkuar tashme, drejtuesi tënd. Të deklarosh hapur të flasës lirisht, emrin e tij Jashua Mesia, që nuk hoqë ligjin dhe deklaron identitetin tonë. Të rrëfesh vetëm adhuruesi të dikujt. Të rrëfesh veten adhurues të dikujt. Adhurues të kujt? Të lavdërosh, ta festosh, normal. Të rrëfesh veten adhurues të dikujt, ta ti dikujt që pamë, Jashua Mesia që nuk anullovi ligjin, ati që na dha Jashuan, ati që është i vërteti, që nuk tha për gjëra të tilla. Prandaj motër, dhe në kontekstin e mesazhit dhe që më dërgove që po theshe, po përse vëlla në këtë mënyrë, që po theshe, ja ta shikojmë pak atë mesazhin. Përse nuk e dallojnë? Përse nuk dallojnë në këtë rast që është, për shembull, që po flisim, sabati është dita e 7 e fundit e javës. Përse? Sepse janë mësuar në atë mënyrë. Duan të adhurojnë diellin. Dielli adhurohej që në kohët pa ardhur Mesia. Diellin është janë adhurimet e diellit që shikon me çdo lloj emrash të demonëve që quhen planete, ndërkohë emri planet, siç e kemi folur, është thjesht një thotë për yjet e ndacake, që janë demonët, të tëra hynitë që adhuroheshin që nga Egjipti, në Greqi, në Itali. Dhe ati ka vendosur festat e tia si një shenjë për popullin e tia, shenjë padukshme, është vula marka e padukshme. Dhe për ju të ditës së 7 janë festat e atit, të Levitiku 23, shenjë, tha ati. E tha në Eksodi 31, e tha në Ezekieli 20, e thotë në Zbulesa 14, vargu 12, kur ke shenjën e mire, që reziston, ke bishën, figurën dhe damkën e saj, me çfarë? Me urdhërimet dhe besimin tek Jashua Mesia, me urdhërimet e atit dhe besimin tek Jashua Mesia. Nuk tha atje vetëm me sabatin. Sabati është një nga urdhërimet, sepse po të mbash realisht sabatin, duhet të mbash dhe festat e tjera, por ju të adventistët të ditës së 7 vazhdoni akoma të mbani festat pagane mbas sabatit. Pemën, ditëlindjet, adhurimet të katolike ortodokse, akoma që duhet t'i kishin hequr vijat, duhet t'i kishin hequr fare ato gjëra, duhet t'ishin larguar prej asaj asamblesë ku ti je, si në Kosovë apo në Shqipëri. Po do dalin dhe profetesha e Rema, do dalin evidencat. Ndërkohë ajo hante midhje dhe koce dhe i thoshte të tjerëve mos hani. Nga ana tjetër i thoshte mos hani mish, pule, viçi,
apo peshkun me luspa dhe me pend. Mos i hani ato, ndërkohë bente supën për veten e saj. Nëse do të dalin evidencat e dokumentave të vjetër të miqësisë së saj në Amerikë. Dhe çdo frymë siç e pamë që nuk rrëfen se Jashua Mesia, ai që nuk anullovi ligjin, thotë, nëse nuk e rrëfen atë të vërtetin që ka ardhur në mish, nuk është prej Atit. Dhe ta tha që në fillim në çfarë frymëra kur nuk duan të zbatojnë urdhërimet e Atit. Po ju jeni prej Zotit, përse? Sepse do t'i flasim më vonë. Okej, ju jeni prej Zotit, o djema të rinj, dhe e keni mundur ata sepse ai që është në ju është më i madh se ai që është në botë. ai që është, thot fryma e shenjtë, ndodhet tek ju sepse ju bet procesin e ardhjes së mirë në besim. Në këtë rast çfarë? Duke u penduar nga shkelit e ligjit dhe besuar tek Mesia Jashua i vërtetë që erdhi në mish, atëre vjen dhurata e frymës së shenjtë, duke bërë pa gëzimin, deklarimin në këtë rast për ta nderuar ato urdhërime, emrin e Atit, Romakëve 2:23-24, duke mos blasfemuar emrin e Atit. Në këtë rast si e bën? Si e blasfemon emrin e Atit? Duke shkelur ligjin e Tij, vargu 23, Romakëve 2. Shko shikoje, bëj pauzë videon dhe shko shikoje, Romakëve 2:23 dhe 24. Cila është arsyeja që emri i Tij shnerohet dhe blasfemohet ndërkombë? Shkelja e ligjit. Mos andaj çfarë? Jep kontrastin. Ata që janë nga bota flasin për gjërat e botës dhe bota e dëgjon. Ata që vazhdojnë të ecin në palishmëri, që nuk duhet t'ia dinë për ligjin e Atit siç bota nuk duhet t'ia dijë, ata flasin për ato gjëra dhe mbrojnë njëri tjetrin. Fjalë të urta 28:4 flet që ata që praktisin ligjin lëvdërojnë të pabesët. Por ata që zbatojnë i luftojnë ata me fjalë, me kundërshtimet për të refuzuar gënjeshtrat e tyre, ata që zbatojnë ligjin, që janë të drejtë, Romakëve 2:13, ata i luftojnë, thot, i kundërshtojnë. Por bota që nuk do t'ia di për ligjin, si dhe ata që pretendojnë se e njohin emrin, e njohin rrëfen me buzë, por zemra e tyre është realisht largë, se nuk do t'ia dinë për urdhrimet e Atit që Mesia Jashua praktikoi për 31 vjet. Dhe apostulli thotë që ne dhe tregon identitetin. Këtu jemi para e Gjonit 4. Johanan është emri i tij vërtet. Johanan apostulli ishte në urdhërimet e atij ligjit që na thot hampurazi dhe në vargu 5 që përcakton dashurinë e vërtetë të Atit, duke zbatuar urdhrimet e Tij. Ne, thot apostulli, jemi prej Zotit. Kush njeh Zotin na dëgjon. Në momentin që ti flet për urdhrimet e atij ligjit, të dëgjojnë sot? Mendojnë se ata janë prej Zotit? Ai drejtuesi tënd është prej Zotit? Prej Zotit të diellit, po, është sepse e ka vulën e ditës së diellit. Ka vulën e çdo lloj feste pagane, i ka. Dhe ti je dëshmimtar. Ti shikon këto gjëra në mbledhjen tënde dhe riheshtur dhe vazhdon të marrësh për asaj përzierje. Nuk do të veçohesh për shpëtimin tënd në urdhërime dhe festat biblike? Këtu janë. Mund të ndihmoj, siç ndihmohen vetë çdo ditë nga fjala, nga fryma, nga fuqia e frymës së shenjtë, nga urtësia e Atit që zbret. Bashkoju. Kontakto dhe flasim. Kush nuk është prej Zotit nuk na dëgjon. E përcaktove që në fillim që ne jemi, sepse zbatojmë urdhrimet e Tij, tha. Dhe kështu, ata që nuk do t'ia dinë për urdhrimet e atij ligjit, nuk do t'ia dinë për frymën e vërtetë, sepse kanë frymën e gabimit. Nga kjo ne dallojmë, nga kjo e njohim. Do të flasim disa aspekte të tjera që përcaktojnë kush është prej Zotit apo jo? Okej, prap. Çdo paudhësi është mëkat. Çdo paudhësi, çfarë?
është shkelje e ligjit. Është shkelje e ligjit, është shumë e thjeshtë. Shkelje ligjit, që është para Gjoni 3:4, i njëjti apostulli Johanan flet për kufizimin biblik të çfarë është mëkati, që është shkelje ligjit. Para Gjonit 3:4 e thotë atë varg. Çdo pa udhësi është mëkat, por ka mëkat që nuk çon në vdekje, në kuptimin që ke mundësinë të pendohesh, thotë, të mos i shkelesh me ato urdhrimet e atij ligji, thotë. Dhe tha prap, ne e dimë, si sta në fillim si tha, ne e dimë, tha. Ndoshta le ta afrojmë aty afër këtë vargu, sepse kur janë afër, i kupton, ke një kontrast shumë të mirë, lavdi imitatit. Okej. Si tha, që ne jemi, tha, ne e dimë, e njëjta gjë, është i njëjti apostol, ka të njëjtë të folur, vjen prej të njëjtës gojë. Ne jemi, thot, nga Zoti, sepse zbatojmë urdhrimet e tija. Në para Gjoni 2:4, prap, ai që thotë më nje dhe nuk zbaton urdhrimet e mia, thot ati, mësandaj, ai thot është gënjeshtar dhe vërteta nuk ndodhet në te. Dhe jashtë ku po flet për njohjen. Njohja e atit vjen me anë të urdhrimeve të tija. Ne e dimë, thot, se kushdo që ka lindur nga Zoti, nuk mëkaton, nuk e shkel ligjin e tija. Nuk e shkel ligjin e tija, shiko sa e fuqishme është vargu 18. Që përcakton frutet e një personi që vërtet ka lindur nga fryma e shenjtë, sepse po të kesh rilindur realisht, ke rilindur nga fryma e shenjtë, për fryma e shenjtë, në këtë rast të bën rilindje në momentin që neve thehemi nga ato shkelit e ligjit, në mënyrën tonë të mundshme, nuk i dim të tëra, por vendos në zemër që dale se mëkati është shkelje e ligjit. Okej, gënjur, vjedhur, masandaj mos zbatuar sabatin, apo marrë emrin e atit kot, të blasfemuar, shkuar në për idhujtari, në për qiri, në për ikona, në për të gëdhendura, e shumë siç i kemi bërë të tërë. Pendohesh për atyre gjërave dhe beson tek Mesia Jeshua që nuk anullovi ligjin e atit, dhe kështu veçohesh nga denominacionet e diellit, katolike, ortodokse, protestante, dhe kështu masandaj merr dhuratën e frymës së shenjtë. Dhe masandaj ati i di atë zemër që vërtet dëshiron të pendohet dhe të shpëtohet duke besuar tek biri i tij vërtet që nuk anulloi ligjin, që erdhi në mes të shkrimis që pamën në kapitulli 4, atëre merr dhuratën e frymës së shenjtë dhe masandaj e dallojmë nga frutet. Në qoftë se ai person po shkel ligjin e atit vazhdimisht apo jo, apo u vërtet u pendua në këtë rast duke filluar me sabatin, merr dëshminë që nuk duhet të ha gjëra të papastra, duhet të mësoj festat biblike. Ai që ka lindur nga Zoti e ruan veten e tij. E ruan veten e tij, ndalohesh në presje atje. E ruan veten e tij ai që vërtet ka lindur nga Zoti, si e ruan? E ruan që të mos shkelim ligjin, sapo ta tha në fillim kontekstin, cili ishte ecja, palishmëria, mëkati që është shkelja e ligjit. Ti thot duhet të kesh kujdes të mos e bësh këto, domethënë duhet ta ruash veten, duhet të kesh kujdes të mos i shkelësh ligjin. Dhe kështu i ligu nuk të prek. E ke dëgjuar këto mësime, vëlla motër shqiptar? Thjesht nuk po shkrimi po flet vargu mbas vargu, interpreton veten e tija. Gjë që ai drejtuesi ten duhet ta kishte bërë, por nuk e ka, sepse ka doktrinat e teologjike, që gjëja e parë të thonë që ligji është hequr, mëkati u largua nga bota. Tani hajde ja ku struktura tonë këtu 1 2 3, mundohu ta bësh shu kur del atje, bëj disa shaka, mbajën çika audiencën në këtë mënyrë, pastaj përmend që këtu dhe për ta interpretuar kështu shkon në filan libër, kemi filanin këtu, ja ky personi e ka shkruar për këtë, si mund ta studiosh dhe të jep ato 365 ditë të studimit të Biblës, ato gjëra, shikoj atë librin atje dhe pastaj futja tekstit të atit,
siç dilin masandaj me librat në për konferencat në Zoom, ja ky libri i palishmërisë, i personave që nuk t'ja dinë për Mesian Jeshuan që eci në urdhrimet e atij ligjit. Nëse vazhdojmë prap. Vazhdojmë prap. E dyta Tesalonikasve 2, me që jemi në kontekstin e duhur, ja po ja afrojmë pak, më falni për lëvizjen shpejt që por ndoshta to ishin mapat e denominacioneve si shikon me 300 e kaluar, por ti e shikon ekran që thotë për ardhin anti, apo flisim në njëjtë kontekst lavdi me tanto për të palishmin, të paudhin, për ardhjen e atij antikrishtit thotë, që në këtë kohë në vargun 7 të flet për frymërën, siç po shikonim këtu në Gjoni, që kishim të bënin me frymën e antikrishtit, po duke mos e ecur në urdhrimet e atit, shumë e thjeshtë. Tani urdhrimet e ligjit të tij përsosur, duke filluar nga sabati, ngrënia pastër, festat masandaj biblike dhe ai që vërtet ka frymën e shenjtë nuk bashkohet me palishmërinë, me paudhësinë. Me çfarë ishin ato ja ku i ke paudhësia, palishmëria që ke 300 prej tyre, me gjithë masandaj pentakostal apo karizmatik, që janë masandaj dhe ja ku i ke dhe denominacionet e tjera, mormon, adventist, masandaj jovajt e tjere. E kuptova, thoshte masandaj, po thoshte ti. E kuptoj vlla, por do promovoj palishmërinë, paudhësinë. Ndërkohë duhet promovosh drejtsinë e shkrimit që flitet. Por prandaj tha vllai që dikush duhet të rilindi. Dikush duhet të rilindi. Dhe ai person që vërtet ka rilindur intereson ligji dhe nuk bashkohet me palishmërinë, sepse në atë mënyrë ka marrë frymën e shenjtë dhe dallon shkeljen e ligjit të vazhdueshme dhe dallon që ajo është një frymë falli, fryma e fallit, frymë gënjen, fryma e magjisë së godet, në njëjtën kohë verbon. Dhe largohesh nga i verbimi dhe fillon shikon sepse ligji i tij është dritë, lavdimit të tij dhe siç e thotë Isaia 8 thotë që masandaj përmbajmë në dëshmisë dhe ligjit, thotë, kjo është tërësia jote, thotë, dhe nëse dikush nuk flet sipas saj fjale, sepse nuk ka dritë në të. Dhe normal që i verbëri detron të verbërit dhe të dy bie në gropë, por le të shikojmë më tej sa këto frymra e gropës, fryma e palishmërisë, shkeljet e ligjit. Misteri i paudhësisë në fakt është tashmë në veprim. Misteri i palishmërisë, shkeljet e ligjit është në veprim, thot tani, tashmë thot apostulli Shaul, duke pritur vetëm që të hiqet nga mesi ai që ndalon tashti, edhe ai që ndalon është ai që kujdeset për Izraelin, që është arkangjëlli, në këtë rast Mikaeli. Dhe atëherë thot do të shfaqet ky i paudhë, në këtë rast i palishmi, për anti-Mesian, antikrishtin, të cilin Zoti do ta shkatërrojë me frymën e gojës, me hukatjen e gojës së tij dhe do ta azgjësojë me të dukurën e ardhjes së tij. Antikrishtin vetë Mesia Jeshua po flet, do ta shkatërrojë dhe ardhja e atij të palishmit, sepse pse është i palishëm, se shkel ligjin e atit vazhdimisht, siç është fryma, thot masandaj, fryma e palishmërisë tashmë në veprim, thot, siç e dimë. Dhe ardhja e atij të palishmit do të bëhet me anë të veprimit të Satanit, do fuqizohet nga Satani, thot, bashkë me çudira, shenja dhe mrekulli të rreme. Po ku i pamë këto shenja mrekulli? Shenja mrekulli ishin në ligji për të rirë, 13. Ligji për të rirë 13. Ja ku i kemi shenjat e mrekullitë. Ja ku janë shenja mrekullitë
që dhe realizohen, thot, sepse me shenjë mrekulli do mashtroj shumë, thot, por thot, ki kujdes se po të drejton, thot, ndaj demonëve, thot, të ti, do të kesh kujdes, nga ana tjetër që të respektosh urdhrimet e atij ligjit, kesh frikë nga Ati, ti bindesh zerit e tij, do të shërbesh dhe do të lidhesh ngushtë me Atin, thot, dhe sepse ai tjetri thot ai apo ajo po të çon jashtë rrugës, jashtë urdhrimeve të Atit që ai të ka Ati vetë Jahve Elohimi tën të ka urdhëruar që të ecësh, dhe në këtë mënyrë thot do ta shkulësh të keqen, do ta shkulësh të keqen nga gjiri yt. Më falni një moment, që lutem. Ta shkulësh të keqen, ku nuk zbaton urdhrimet e Atit, është një mënyrë e keqe, e ligë, që duhet të shkulet nga jeta jote. Një vllai po i thet hapura sepse ka me vite që po flas hapurazi dhe është ajo koha që i bie shofarit burisa hapurazi për roje që shikojnë që ka një palishmëri në vendin tonë apo në vendin ku je, që ti mund të dalësh dhe të marrësh jetën e përjetshme. E pamë që ato shenjat e mrekullitë që realizoheshin ishin prej të ligut, sepse ai personi nuk zbatonte urdhërimet të kishte frikë Atin që ishte fillimi i urtësisë dhe të lidheshe ngushtë, të shërbente Atit dhe të bindeshe zerit të tij, do thotë urdhrimeve të tija, lavdjatit. Dhe këto behen nga veprimi satanit. Tani veprimi satanit që behet me shenja dhe me mrekulli të reme janë fuqizuar shumë njerëz dhe do fuqizohen në orët e fundit siç ka ndodhur. Tani mos ndoshta satani zbaton urdhrimet e Atit. Me njerë ti merr urtësinë, kuptueshmërinë, dallimin frymëror, thuaj dale, sepse ky person nuk do të për sabatin urdhrimet, festat biblike të Atit, atëre duhet të shikoj çfarë do të largohem, do të vrapoj për këtij njeriu, që gjithë do të vraposh dhe të lidhesh ngushtë me Atin, urdhrimet në festat biblike të tija. Shenjë mrekulli nga satani që do realizohen, zbulesa flet hapurazi për ato gjëra që i ligu në këtë rast anti-Mesia, anti-Krishti do beje, në çdo mashtrim ligësie për ata që humbin. Dhe kur vazhdon të pranosh palishmërinë, ligju hoq, sabati nuk është me, je i mashtruar me ligësinë dhe po humbet, sepse nuk po pranon ta duash të vërtetën për të qenë i shpëtuar. Mund të fillosh që sot, nuk ka rëndësi, nuk i ke dëgjuar më përpara, apo je në këtë rast në ato, akoma thuash je në ato mendime që qenë ka e vërtetë, çfarë po thua, si du ta bëj, dalon së shkelu ligjin e Atit, fillon mos punon në sabatin, s'punon, nuk shet, nuk blet në atë ditë, nuk gatuan, nuk merresh me asnjë lloj pune, pushim total. Dhe kështu po nderon Atin, kap Biblën në dorën tënde, e merr shkrimin, fillon të lexosh, të krijosh marrëdhënien tënde për të njohur urdhrimet e tija, dhe kështu nuk më katon. Fillo të lexosh fillimisht 4 librat e parë që Mesia në këtë rast Krishti, Jashua që ka emrin e tij të vërtetë, fillon në Mateu, lexo Mateun, Lukan, Gjonin dhe Markun, masandaj ndalo aty, shko në fillim në Zanafillën, siç po miqsonim në miqsin tonë, vëlla motra. Shko në fillim për të ditur urdhrimet e Atija, pastaj kur ke asimiluar ca urdhrimet, mund të kuptosh letrat e apostujve, se apostujt nuk folën diçka ndryshe nga urdhrimet e atij ligjit, sepse ata i dinin, populli i Izraelit, 12 fiset e Izraelit dhe kombet jashtë u bashkuan me atë praktikën e atyre urdhrimeve të atij ligjit. Vepra 15 ta thon hapurazi. Dhe ishte dita e sabatit që miqsonin dhe jo dita e parë e javës që kanë shtuar në Bibël, duke po të vesh në konkordancën në brenda nga origjinali grekës. Shikon fjala ditë shtuar në klapa katrore,
nga origjinali nuk ka asnjë lloj fjale për të thënë ditën. Fjala sabaton nga greqisht do thotë sabat, dita e 7, dita e fundit e javës. Që themi shtuna. Për shtuna është një fjalë pagane, nuk du ta thuash. Se ati ka vendosur ditët me numra, muajt me numra, jo me emra. Ato emra janë emra hyjnishë që t'i kanë dhënë katolik ortodoksët, që i vendosën si në ditë të javës dhe masandaj në ditë e muajit të vitit. Dhe fillon masandaj të jesh në miqësinë e vërtetë ku praktikohen urdhrimet, festat biblike, Levitiku 23, Eksodi 12, ngrënia e pastër, shikon në Levitiku 11, Ligji Puterit 14, fillon rruga e mirë, po pranon dhe po e do në këtë rast të vërtetën për t'u shpëtuar. Për ata që nuk do t'ja dinë për ligjin e Atit, Jahu do t'i dërgojë atyre një gënjim që do t'i bëjnë të gabojnë, dhe këtu është një gënjim të fortë, një mashtrim të fortë thotë, që si Ati e heq dorën e së vërtetës që mund të na ndihmojë dhe vjen gënjeshtra e të ligut dhe të verbon, sepse e dim që 2 Korintasve 4:4 Satani ka verbuar thot mendjet e atyre që nuk duan të marrin lajmin e mirë të mbretërisë. Përse? Sepse sa herë që Ati troket në jetën e një personi për ta shpëtuar, për ta nxjerrë nga palishmëria, që ai do të bëjë zgjidhjen, ai nuk e bën, nuk pendohet. Gjende vazhdon të bëjë gjërat e tij apo të saj si nga era. Dhe verbimi shtohet në jetën e tij, shtohet shtresat për shkak të ngurtësimit që ai person vazhdon të sjellë përpara Atit, sepse duan që t'i besojnë gënjeshtrës. Dhe kështu do të dënohen të gjithë ata që nuk besuan të vërtetën, por përqafuan ligësinë, shkiljet e ligjit mëkati. Përqafuan ligësinë. Nuk i besuan urdhrimeve të Atit që i njëjti person që mund të besosh të vërtetin i praktikovi, Jashua Mesia, dhe kështu masandaj je drejt shpëtimit, është një rrugë që ke filluar, duhet të vazhdosh në atë rrugë, por njerëzit do dënohen sepse nuk e pranojnë urdhrimet e Atit apo birin e tij që ai ishte urdhrimet e gjalla që na tregovi dhe i mësovi në Izrael. Se kur Mesia Jeshua flet për urdhrimet e tij, thotë që un jam udha, un jam rruga. Rrugën e pam pak më përpara që kishte të bente me çfarë? Me urdhrimet e tij. Të gjitha urdhrimet janë të gjitha rrugët e tij, që ne duhet të lidhemi ngushtë dhe masandaj mund të kemi barësi dhe kështu tregojmë dashurinë e vërtetë. Dashurinë e vërtetë. Ja ku ke komplet ligjin e për 30. Shumë njerëz mendojnë që urdhrimet e atij ligjit nuk janë me dhe fillojmë neve e ndajmë dhe fillojmë i bëjmë neve skanimin masandaj karakterit të Atit. Jo, sepse kjo nuk është të kështu, por është të kështu. Janë civile, morale, rituale, astronale, apo ku ta di unë futi emrin, si që ndajnë sot njerëzit. Ka folur gjatë shkrimi për gjëra të tilla? Jo. Dëgjon prej Mesias ndarje të tilla? Jo. Prej apostujve? Jo. Përse njeriu fut ndotjen ndaj shkrimit? Sepse ata persona duan të përqafojnë ligësinë, shkeljet e ligjit, sepse kanë thënë që ligji u hoq. Me thënë standardet e shëndosha të një individi, familje, të një shoqërie të shëndoshë, të qëndrueshme, u hoqën, me çfarë do eci njeriu? Ndërkohë Psalmi 119 të fletë që ligji është llambë, urdhrimet e atij ligjit janë llambë në këmbën tonë dhe është dritë në shtegun tonë. Shtegu është i gjatë, nuk e dim çfarë do ndodhi, por duke ecur në urdhrimet e atij ligjit, ke dritën në këmbët, siç është një llambë, po ta lidhësh një llambë në këmbën tënde, çdo herë që bën një hap, diku e ve këmbën. Dhe kur diku e ve këmbën, po ecën i ditur për të shkuar në shtegun tënd, që her pas here
po shkel, po ke llambën në këmbën tënde. Po një person që nuk ka urdhërime, çfarë ka? Çfarë ecje ka? Shkel në errësirë. Njërë majtas, njërë djathtas, sepse është jedhur majtas djathtas si punë e bykut, thot Psalmi 1, me çdo erë doktrinë, me çdo mësim të rreme që përqafon ligësinë. Dhe ai person akoma është për të hyrë në shtegun e dritës. Edhe ndoshta po ja këto të dyja, lavdiemet të tilla. Dhe tani thotë ç'të kërkojmë, ndërkohë përcaktoi mëkatin në vargu 4, por thotë mëkati është shkelja e ligjit, shkelja e urdhërimeve të tija, por thotë ne që jemi në thot prej frymës së shenjtë që zbatojmë urdhërimet e tija, në këtë rast thotë lutemi dhe marrim çfarë kërkojmë sepse zbatojmë urdhërimet e tija. Dhe bëjmë gjëra që janë të pëlqyera prej tij. Tani ti arsueton vetë, vlla motër në këtë rast në asamblenë apo dhe bashkëdhetarët kudo që po më dëgjon. Mos ndoshta është një gjë e pëlqyer të shkelësh ligjin e Atit që është mëkat. Ajo të mëkatosh, themi nga ana e përgjithshme, është e pëlqyer prej Atit që ne t'i bëjmë. Dhe me njerë ti du të marrësh urtësinë dhe të administrosh në zemrën tënde, me njerë që është pendimi që të mos i shkelesh me ato urdhrimet ati ligjit, që janë që nga zana filla deri tek Malaki, profetët dhe ligji, masandaj, fjalë të urta është ligji, psalmet janë ligji, masandaj ke predikusin është ligji prap, dhe masandaj kemi disa libra të tjerë, po kur të mbaroj Biblia vërtet, këto përbejnë në themelit e jetës tënde të shëndoshtë, një mendje të shëndoshtë që ti do t'i lexosh, do të hapësh Biblën vetë, do ta kesh Biblën fizike, leri ato studimet e plota, ato gjëra të tilla, merr një Bibël pa komente. Leri komentet e palishmërive të atyre njerëzve që kanë hequr ligjin me kohë. Merr një Bibël që nuk ka komente dhe fillo masandaj ta lexosh dhe më kontakto që të kuptosh avash avash. Dhe kështu do shpëtohesh. Kështu po bën gjëra të pëlqyera prej tij sepse po shikon të kërkosh urdhrimet e tija dhe çdo gjë që do kërkosh do ta marrësh sepse po fillon të zbatosh urdhrimet e tija. Mos ndoshta urdhrimet e tija janë ndryshe nga urdhrimet e fillimit. Nuk është marrëzi të mendosh në atë mënyrë që të thuash janë ndryshe, se nuk janë të njëjtat. Por ai drejtuesi tënd thotë jo, thotë ato urdhrimet e dhjatës së vjetër u anulluan, tani kemi disa urdhërime të reja. Të atij Krishtit të remi që erdhi na tha dhe masandaj u hoq dhe tani mund të ham çdo gjë, qen mace, miun, gafore masandaj edhe ngjal apo derin apo ku ta di unë, gjarprin, këto gjë tash janë të pastra, ato deri ndryshovi natyrën e tij në kryqin. Deri fillovi natyra e tij, domethënë ndryshovi që në atë moment që Mesia u ringjall, deri masandaj ndryshovi sjelljen e tij, natyrën e tij, gjarprit të njëjtën gjë, bretkosat elmuese apo qeni macja ndryshuan, tani janë të pastra, mund t'i ham. Johanan në Tiranë. Smarrëzi që del dhe flet gjëra të çoroditura bashkë me atin tënd. Vetë logjika një mendje të shëndoshë për të përcaktuar shkrimin që urdhrimet që janë dhe ngrenja pastër që ne mund të zbatojmë do marrësh lutjen përgjigje sepse po ecën në urdhrimet atij ligjit dhe këto janë gjëra të pëlqyera që ne po bëjmë që mund të bësh. Masandaj flet për një urdhërim të caktuar Atit nëpërmjet apostullit, thotë që kam një urdhër prej Atit, prej tij, thotë që ne duhet të besojmë në emrin e birit të tij Yeshua Mesias, në emrin, të besoj në emrin. Për të besuar në emrin nuk është unë besoj emri i tij dhe kaq. Ajo fjala emri është onoma. Emri ka të bëjë me autoritetin, ka të bëjë me nështrimin, me lavdërimin, adhurimin me anë të ecjes, sepse po foli që duhet të bëjmë disa gjëra që janë të pëlqyera prej Atit dhe kështu
Në të njëjtën kohë po ndjek gjurmë të jenë nështruar ndaj emrit të birit të Jashua Mesias. Në thonë ndaj të duam njëri tjetrin, thot apostulli, po ai që zbaton urdhërimet e tij të Atit, qëndron në Zotin, është prej Zotit, sapo e prekëm në kapitulli 4, ka frymën e shenjtë ai që zbaton urdhërimet e tija. Dhe ai Ati është në të nëpërmjet frymës së shenjtë, ja ka dhënë thot atij personi që zbaton urdhërimet e tija, sepse ti e di që një person që nuk zbaton urdhërimet e tija, po mëkaton, mendon se fryma e shenjtë qëndron atje. Çfarë tha Psalmi 51? Si tha Davidi tha? Ja ta shikojmë atë Psalmin 51. Vargu 9 të 13, si tha? Ja ta shikojmë së bashku. Dhe ishte një lutje që Davidi po bente. Okej, si tha, fshije fytyrën tënde, tha o Atë, nga mëkatet e mia, nga shkelit e ligjit të mia, dhe fshije të tëra paudhësitë e mia, të tëra palishmëritë e mia që bëra kundra teje, sepse vrau, preu, shkoi në moralitet me gruan e tjetër, ja e vrau burrin e saj, dhe ati dënovi kur beri fëmijën, më sandaj që fëmija vdiq, dhe Davidi e dinte përse, thoshte shumë e drejtë që ati e beri, sepse unë duhet të merrnja atë dënimin që më takonte, sepse ati tha unë të fal, por thotë shkrimi thotë ati fal, por nuk shfaqsohesh nga ai gjykim, nuk thotë do gjykohesh, thotë do marrësh masën e gjykimit, thotë po unë të fal, por duhet ta përjetosh, thotë në këtë rast, sepse gjykimi tim është i drejtë, thotë ati. O Zot, thot, o Jahue, krijo tek unë një zemër të pastër dhe repërtëri tek unë një frymë të patundur. Mos më largon nga prania jote dhe mos më hiq frymën tënde të shenjtë. Për drejtuesin tënd, fryma e shenjtë nuk erdhi në vepra 2 sepse ishte që më përpara. Erdhi tek apostujt. Dhe do vinte edhe në të tjerët, po ishte që më përpara hiri, apo siç po flisni motër. O epoka hirit, Noa gjeti hir në sytë e Atit Jahue. Hiri ishte që në me Adamin. Hiri do thot favori pa merituar, ka të bëjë me dashurinë e Atit që u shfaq në kryq, që ne nuk e meritonim, sepse ishim pa shpresë, të palishëm në idhujtarinë e kësaj bote. Po Ati tregoi dashurinë e Tij, që ne të gjenim rrugën e shpëtimit, por jo të ecim në palishmëri dhe në paudhësi, se nuk shpëtohesh, sepse besimi dhe ecja në drejtësisht i pas urdhrimeve të Atit, Romakëve 2:13, apo ligji për të rirë 6, ne tregojmë ecjen duke zbatuar urdhrimet e Atit, jemi të drejtë përpara Tij, nuk blasfemon emrin e Atit, duke mos shkelur ligjin, dhe gëzon masandaj atë shfaqësim final që thotë Romakëve 2:13, do të shfaqësohet tot ai që zbaton ligjin, do të shfaqësohet. Shko shikoje Romakëve 2:13. Thejmë gëzimin e shpëtimit dhe me frymën e dashmërisë, atëre do të mësoj rrugët, prapë të mësonte rrugët e Atit, shkelse dhe mëkatarve, dhe do të kthehen drejt teje, prapë tema. Rrugët, urdhërimet të Atit do t'ja mësoj, ndërkohë Psalmi 119 flet hapur që në fillim ti je spanjolla pa të meta, thot, duke ecur në ligjin, vargu 1. Psalmi 119. Që duhet jetë karakteri i mbikëqyrësit i peshkopit, Titi 1:7, që është doktrina shëndoshë, ligji i Tij që duhet të mbështojë masandaj dhe duhet të bindë kundërshtarët me anë të ligjit të përsosur. Tek duke ecur në ligjin e përsosur je pa të meta, thotë, siç ishin prindët e Gjosuit Pagzorit në Luka 1. Duke ecur në urdhrimet në ligjin e Atit, pa të meta, pa njolla. Dhe sot si ke të mbikëqyrësit? Vrapon nga palishmëria që mburren dhe mbajnë qafën fortë, siç profetizoi masën edhe siç po thoshte Stefani. Përse po e rezistoni frymën e shenjtë, po e thoshte. Dhe kështu po e rezistojnë frymën e shenjtë sot drejtuesit në Shqipëri.
Dhe nuk u pëlqejnë nxjerrjes së vërtetës, sepse asnjëri prej tyre nuk afrohet të flasi. Jemi njerëz të komunikimit, të mirësisë, dashurisë dhe të drejtësisë së Atit, se përben identitetin dhe nuk duam të gjykohemi në atë ditë, sepse dikush nuk do të përulet ndaj rrugëve, urdhërimeve të Atit. Do të mbash shkeljet dhe të ecë në rrugën e mëkatarëve, në palishmërinë. Ndërkohë thapur se unë do të mësoj, thotë, mësova çfarë shkela urdhërimet atij ligji, thotë, tani po të më restaurosh, do t'ja mësoj rrugët e tua shkelsve dhe mëkatarëve. Hapurazi, shkelsve dhe mëkatarëve rrugët e tia, dhe i pamë rrugët e tia. Ja ku janë rrugët e tia, për të zbatuar urdhërimet, festat biblike, për të mirën tënde, thotë. Këto janë për të mirën tonë. Për të mirën tonë. Me çfarë kërkon nga ti, thotë, për neve që jemi pjesë e qytetarisë e Izraelit, Romakëve 2, Romakëve 2, Efezianët 2, Romakëve 11, na bashkoi Mesia me dy me fiset e Izraelit që zbatojnë urdhrimet e Atit dhe ecin në këtë rast në besim tek Jeshua Mesia i vërtetë që nuk anullovi ligjin. Të tjerët presin të hyjnë në sinë Izrael dhe nga kombet. Nuk na bën as më të mirë prej dikush, por mundohemi që të bashkohet dikush në rrugën, në urdhrimet e Atit dhe mos ndjekë profetët e rrejmë më së ndaj, duke bërë shenja mrekulli karizmatika apo ku ta di unë, që i çojnë shumë jashtë rrugës urdhrimeve të Atit dhe nuk do t'ia dinë të lidhen ngushtë dhe të zbatojnë urdhrimet e atij ligjit. Kjo ishte vajtimi i zemrës time që të largohemi nga shkeljet e ligjit dhe të fillojmë të besojmë Mesian Jashuan e vërtetin, që nuk anullovi ligjin dhe kështu do rilindesh dhe ruan veten dhe mas andaj i ligu nuk të prek, sepse po zbaton urdhërimet e tia, dhe merr çdo gjë që kërkon Atit, sepse po tregon devotshmërinë tënde që po zbaton urdhrimet e tia. Janë gjëra të pëlqyera prej Atit. Dhe ai që zbaton urdhrimet e tia të atij ligjit qëndron, është me të në marrëdhënie, në beslidhje, është në mbretërinë, po vazhdove në këtë mënyrë, do hyjë në mbretërinë e qejve që po vjen, qyteti i ri, Jeruzalemi i ri, që po zbret nga qielli i tretë. 2300 kilometra kubik, zbulesa Insenja jep me detaje, leri imagjinatat katolike ortodokse, simbolike, tëra ato ligësi që kanë thënë, që mbajnë peng njeriu me fryma demonike, dil prej tyre, dil prej bishës së Romës, prej denominacioneve protestantët, tëra ata që dhe refuzojnë më thonë edhe postimet, sepse normal, dhe komente, nuk lejojnë të bëjmë dhe komente në disa faqe, komentet mbi videon time, nuk i kemi lënë ato komentet të tjerëve, se nuk merresh me palishmërinë me komente online. Bëjmë komente të shkrimit për të dhënë kuptueshmëri akoma më thellë të videos që bëmë, dhe mundohemi të trokasim në zemrën e popullit tonë, kudo që po e dëgjon. Ati qëndron në atë që zbaton urdhrimet e atij ligjit, nuk mëkaton, nuk shkel ligjin e Atit me dashje. Dhe për kësaj e dimë që Ati qëndron nga ne, nga ajo fryma që na ka dhënë, sepse ta tregovi urdhrimet e tia, sa herë të tregovi 2 herë, 3 herë. Gjërat e pëlqyera janë prapë urdhrimet e tia. Ja ku ke urdhrimet e tia dhe në lutje që mos ndaj influencon, nëse do marrësh prej Atit apo jo, sepse zbaton apo jo urdhrimet e tia. Lavdi emrit të tia. Haleluja. Shalom, shalom për ju që më dëgjuat. Adonai qoftë me ju, me familjet tuaja. Merri në zemrën tënde çfarë po flas, vëlla, motër, bashkëdhetar, kudo që po më dëgjon. Lavdi emrit të tia, merr pendimin tënd, leri çdo denominacion dhe ku je me gjëra të tilla që nuk përbejnë e ecin në drejtësi, sepse festat biblike nuk t'i mbajnë, të kanë manipuluar me shumë gjëra, sepse vllai i di se kanë qenë pjesë e tyre për 10 vjet dhe në shërbesë. Por dolëm, kemi ca vite që kemi dalë dhe po mësojmë popullit tonë për lavditë e tia. Haleluja. Shalom, shalom.